Para e blen në digital. Svit, svit. Ne. Rimedis na ka Po ta thash, më ta thash. Për la foto. Kallzova. Këta Alba Nëse Online ike- u kanë darka. S'do e foto s'u bë, s'është Jo. po për nami. Dimali me Alba Ka Do më lidhje thënë, ajo gjë. Kur Sola s'kam s'ka thënë bo që kur gjo. Multisola. Duhet Ti edhe vetë të që ngjosh. shkova, ti më Gig Bar. Duhet edhe hala. të Vuoi ngjosh. parlare? A do me fol? Lori kem Gati bashkëpunim pastaj me atë s'është s'është Chimney. në gjë që s'pret. Lori ishte kur te çohet, flas. sfida akullit. Po edhe te ajo Në të merr Chimney unazën që e edhe banon. bëjmë një foto. Edhe unë i shkova për me marrë unazën. Aty, po Prej aty ishte atjeshit ku kesh ulën, u qova prej venit edhe shkova për me marrë unazën, me ngjit për me bo foton. Tash a ban unazën, tash se bashkëshort jam, tash a di se pata për me bo foto me ty. Kur shkova për me marrë unazën, ajo vajza më tha, po tha, kot për ngjeta se tash kemi i bo videot. Jo Unë pra, thash, okej. tham që ajo s'ka mbaruar akoma, Po, ajo po të kishte me kallzoj mbaruar që më tha ajo aty. vajza, o Mateo. Jo, ti më the mu do pres marrë Selina. Mateo. Edhe unë të thash, Selini vonohet vene, maro, Ene vazhdo boj, jo, the du të shoh atë, shife, thash. Mateo. Boj, o breke, nuk kam nevojë për shpjegim se pa shumë mirë. Po jo. Ti jesh nuk duhet të jesh aq kokëderrë dhe duhet të ngjosh ndonjëherë. Ndonjëherë më shumë gjo, se sa me dash me dalë jote se s'bon. Kaq. Okej, në rregull. Unë po të them ty që në momentin që ne kryva me i bo fotot, unë e kapa edhe shkov, edhe ti më the merre unazën e bojna një foto dhe unë u ula aty ku ke ulën ti. Ti më the merre unazën se për bojna një foto. Unë u çova prej venit edhe shkova te ajo vajza ku kanë gjitha unazat e gjanat se kesh të shku Po me pra, marrë në këmbë ishe, unazën. s'ule Për me akoma. bo foton Shike shkova ajo, me po marrë pra. unazën. Edhe ajo vajza mu më tha, tha kot po e merr unazën, Ja, se tha do bësh lej foto mos atje e dhe merr. s'duhet. A ban me mbarua, nuk E mbaroj, po të intereson. ngjova më se aty përballë nuk isha, ju ngjova të dyjave. Po në rregull, po më tha, kot po e merr, tha se kemi i bo videot. E Bravo. thash, me qenë se shty bo Selini, të këqyr qysh po i bën ajo, për mi bo, mas tani ai thash e Po unë bojna. ç'a të thash? Tani ti qove hund, Jo, jo, unë thash, veje thash, maro foton, se ajo ka për të bë akoma. E ti the du me po pa dhe thash, Selini. të rri thash të këqyr Selini se kisha unë Bravo, radhën për me pikërisht bo. pra s'ngjon asnjëherë. E pe u kënaqe. Qysh s'në gjën asnjëherë, Mateo, ti, A, e pe u veç një kënaqe. sekond. Unë jam të thonë që ti ke mujtë edhe në fund ku e ka bërë shëndriti me Jo, pra Selinin se i në bëni fund gati, videon. se më tha 3 herë fotografi. Mateo, Po ta them dhe herë, pra fotografi më tha 3 herë. Ne i thash shëndrit po. mos u përzit, lutna. Jo, Ne veç po thash tham po. që Po, tha. në E ne qëse kur ka ule mundësi me ti, këqyr punët e tua kur dhe ule mos ti u tha përzit. fotografi ma bani kështu, tha po i paketoj, unë tha paketoj, tha. S'ki qef me një. Në rregull, kishë mujtë me bo videon ku e boni Selini me Jo, me shëndritin bëja foton, kam aty. Ha? Doja foton. Po në rregull, po pse ki qef me u ka për kësi gjana pa lidhje, Që nuk ka s'kam të bëj, kuptu. a s'doje, kaq. Po nuk është që s'doja, Unë s'po rrit kisha merrem. mi ba videot. Shumë mirë pra i bani u kënaqe. Po jo, po pse të ngel hatri për një gjë, Se okej. nuk ngjon. A don foton, hajde dalim tash para kamerës, Se nuk bëjna kështu ngjon dhe pra, bëjna se nuk foton. ngjon. Jo, ngjoj, Po pra mos u ti- bëj pra ti kokëderre, kur unë them gjithmonë- hajde, jo, ti se ajo ka për të bë akoma, ngjoje deri në Okej, fund kur në thash. rregull. Jo, jo, po e kam fjalën për atje, ngjoje kur thash hajde, merre, bëj dy foto, ne pastaj Po shko Mateo, se unë u ajo çova ka prej shumë venit për kohë me shku me bërë. marrë unazën për me i E, bo mirë, ashtu e fotot. lem. U çova prej venit, shkova për me shku me marrë unazën Mirë. me i bo fotot. Më tha, mos e ngjit tha se kemi i bo videot. Po le të thot moj. Po, se më kur thot, çmene, do të me po le të thot moj se unë e di respektu, vetë se bëna vetë sa zgjat, pra ne thash. Po ç'lidhje Kishim ka? marrë punë, për një minutë kishim bërë dy foto, dhe ne kishim shku prapë, do kishim prit një orë Selinin të mbaronte. Jo, një orë nuk e kam prit Selinin me mbaru. E ke prit 20 minuta. Po qa 20 minuta, mërë, Si? e kam prit 7-8 minuta. Po, po. 20 minuta. Prita 7-8 minuta, hini mirë, tha hajde një kitë bashkë, bojna foto në grup. E bënëm foto në grup, të një fillova unë. Bon video grup, po nesër. Mire, Po. a apo ti ka po po hala si kam. Ka që ka. Po, po. 20 pa tjetër, ja? Ena 4, bjen ka 5. Po Selini s'do pesje. Selini